Falenderoj në kryetaren e kuvendit për bon sensin që tregon në këtë rast të rregullimit të folsve në seancë plenare. Në fakt, komisioneri, komisioni, KQZ-ja, 30 vite që grabisin votën e shqiptarve. Do të kemi shqiptar komisioner të PS-s dhe PD-s. Zoti në kryetari i kuvendit, ta kesh sigur se nuk ke përfaqësues për të marrë votën nëse do dinin zgjedhje. Në këtë moment, Halit, zoti Halit, ka mundësi të unë e kisham në kryetari, nuk jeti në kryetari i kuvendit. Pra, në këtë koncept duhet që të vendosim komision jo partijak e kërkon ose bëjo dirë. Kështu të shkëm në Europë. Komisionerët shqiptar do t'jenë të dy partive, njëra partija jashtë parlamentit, partia tjetër brenda parlamentit. Pra PS-ja, PD-ja do të vendosin se çfarë të bëjnë shqiptarët. Në këtë kontekst, ajo që thohet zoti Murizi, liberaliteti listave nuk ekziston. Në Tiranë me 35 mandate, nëse do të jetë kështu, ta kesh sigurt se mandati 12 është nëse do të fitojë një forcë politike si PD-ja apo PS-ja. I 12 zgjidhet përmes qytetarëve. 11 të tjerë të zgjedh Edi Rama apo një kryetar tjetër i një partie, i cili në fakt është vetëm kryetari juridik i partisë. Se kryetari në vërtetë ne dy e dimë shumë mirë se kush është. Apo jo. Prandaj shqiptar, edhe një herë tjetër, mos u mashtroni në ky moment kritik. Vetëm një qeveri pa Edi Ramën kryeministër mund të bëjë zgjedhjen këtë vend. Ndryshe zgjedhjet do të vijnë dhe konservatorët do të punojnë të ketë qeveri tranzitore mundësishme akademik, se ata nuk vijnë. Ata janë ai dut. Faleminderit.